Aktori i Kosovar Fatmir Spajiu, i njohur për rolin e tij si Orhani në komedin Kafeneja Jon, ka psuar ndryshim drastik në fizikun e tij. Ai në profilin e tij në Facebook, ku është aktiv me shkrime, ka postuar një fotografi. Duket se aktori ka humbur 10 kg. Këtë e kam vrejtur edhe për cilësit e ti në Facebook, të cilët i kanë komentuar për ndryshimin.